Flas, do flasim me rall, se nësh... Sa është për ato? Banor, vëllai mall ju jep një mundësi për të rekuperuar para. Sfida është që me shumicë votash, dy prej nesh të shkojnë në burg e t'i bashkohen katërt burgosurve me afat të pacaktuar derisa vëllai mall të njoftoj për lirimin tuaj. Pra, janë 4, shkojnë edhe 2 më bat 6 atje. Nëse pranojmë, shtohen 10.000 euro. Çmimit mall. Duro, ule dorën se s'ka marrë ala. Ule hir. Për 10.000 unë shkoj. E nëse jo, i humbasim 10.000 euro. Që se thojmë, s'do na më shku. Direkt na ikën 10.000 euro. Nëse dëshirojmë, t'i shtojmë 20.000 euro çmimit mall, mund t'i zëvendësojmë 4 burgosërit me 4 prejnesh. Edhe shtohen 20.000 euro. Pra, nxjerrim ata 4 dhe futen 4 të tjerë. Qose dona me çu 2, mi u bashku aty në 4 dhe me ndaj 6 vet atje, i shtohen 10.000 euro. Qose zbejmë as i xherrim, kështu siç jemi, minus. Ikin 10.000 euro. Qose votojmë për 4 vet, që të shkojnë 4 atje, dhe ata 4 dalin jashtë, i shtohen 20.000 euro. Tani votimi mund bëhet këtu, mund ta vendosim këtu. Ose në qose s'dum t'i bim nësh njëri tjetrit, është alternativa fundit, mund të shkojmë të lomar fimit, se cili tek e tek, edhe japim me emrin, unë du Kjarën që t'i kinë burg, për shemë, Kjarën thëtë unë du Luizin. Unë këto, po mirem i vesh, besoj që më rrim. Po në qose, është alternative fundit. Okay, unë personalisht për e thënë që tani unë nuk futem dot, nuk e përbaloj dot, po, e kam përjetuar. Sepse, më falë, që ta keni të qartë, se unë pyta, është deri të martën, po, si të martën është eliminuar. A është deri të martën? Ti del veç për prime e hin prep. A është deri të martën dhe zarfi thot me afat të pacaktuar. Mund të jetë për më shumë. Po, të dhe ja, për më shumë. Së... Po. Unë duhet i bëj. Afat i pacaktuar të thënë. Se thash. Po. Ke qejf me provu burgun. Po, dhe të provoj. Atëherë doni me zgjall mi ushtu dy aty ne apo të shkojmë 4 e dalin ata të katërt. Ka kalëtu. Unë isha fut pa problem, veç kam hallë nuk e dija për balet do të atë klaustrofobinë. Se jam... Edhe unë atë kam. Atë hallë kam, se isha fut. Sa e unë e Nita më fut, po. Dhe më fut. Nita me... Unë fut. Do një më fut dy. Jorin. Veç atë hallë... 10.000 euro. Për edhe shtohen 10.000 euro. Po do jeni ma fat pa caktuar aty ju gjasht. Po, po, po.